U muaj i mjaltit mes këshillit bashkjak dhe bashkjit shkodër duket se ka marrë fund. Afrimi zxedeve dhe arde i lirë beqa si i deleguar i ka vënë në lëvizje socialistët për të mosvijuar bashkëpunimin me pushtetin vendor si që ka ndollur në këto muaj. Pas pa disë në e voltan ademit, hapi rallës shëndërmerët është a i kalimit me shumic vota të vendimit për shvendosi objekti, ku këshilltarët kërkojnë mengulm heqjene kioskës në pedonale në kolidromeno. Të më drejtë në shpirë dhe bëna si me kënë të barcele dhe kja hekja saj kjoskët. Kemi lutë disa herë krytarës bashkisë dhe kemi paracit një shqetsim që nga qyretarë dhe shkodërës, që në ime saj kjoskën i një ambjent të tjilë nuk e në rënë qytetën shkodërës, kemi kërku heqin e saj kjoskët. Dhe pasi publikisht në mledhe të kshili bashkja krytarë bashkis ka pramtu që a kjoskët dhe të hiqet dhe për mu une që personalisht e që një mashtrimë, dhe më një mësë mbajtje e fjalet, jemi dhe të rumë që të paracesim një projekt vendim për zhvendosin e kësaj kioskët. Nuk e filu nga sekretarik shilë i bashkjak, edhe ju sekretarik shilë i bashkjak, më jam shumë i ndinjum për futin e rene disë, shumë e shumë vënes të kësaj kërkese. Pasë kënë i prit të limiteve kohore që zyra juridike të shprehet për të. Me gjithse nëmëri 2 bashkisë Emilia Koliqe u përpoqë të ambronte si një projekt të financuar nga UNDP, këshiltarët kërkuan heqen e ti pa kompromis. Ashtë vërtet që ashtë thanë që kjo do të lëvizet, sepse ashtë parashiku që kjo, kjo dyqan ose kjo brend turistik të kaloi nga një pozicion, në një pozicion tjetër në të gjithë bashkinë në shkodrës, dhe jo vetëm në qytet, por edhe në zonat turistike, ku ka ma shumë turista, ku ka ma shumë provim, promovim të turizmit në gjithë teritori e bashkisë shkoder. Diskutimi këtu është për një kios që shkon në një nga rrugët me unike që ka Shqipëria. Nuk besoj se ka në Shqipëri një, një rrugë si që është rruga i Dromeno, dhe vendosja një kios këtë në atë pozicion, si që tha dhe me përpara këshiltari Marku, kërë një reakcion shumë negativ në efektin estetik dhe kjo është kërkesa këshiltarve. Pra, ajo kiosk ose një projekt, nuk besoj që UNDP-a ka përcaktu edhe për masat e kioskës që duhet venos. Me nëjë që kjo ka, ka gen një zidhe sui generit e, lokale këtu. Këshilë bashkjak me kërkesat për sëritur, ajo është drejtu kërëtarës bashkis për me është venos. Po arrit, po pas nevoj me arrit në vendim këshilët bashkjak këtë kioskë të pas parasysh faktin që nuk ka shtiç estetike me kanë midis pedonales diçka e till. Minimumi me me pas një një vazhdimsi projekti duhet me pas itinerarin se ku ka më shku kjo ky objekt që është menduar me kanë me zhvendosur. E kena kërkuar disa herë dhe nuk ka një itinerar qartë se ku si e ku të të zhvenosit kjo, në qëfar për ju le qëfar sezonit. E tjetëra gjash që nuk në u ka dhënë dhënë, dhën asë sa sukses shme ka kënë, kënë këto vitet. Ne në të i pruftyrën për donales, nuk jenë të i amarë fëtyrën për donales, jenë të, të hegat la majinat, tjesë që jasë me kënë e vujtore republikë, shurë dhe thapi. Ajo që e kundërshtanë, Hapta zi vendosje në aty është vetë natyre qytetit shkodrës. Të gjenë vendet përstachme ku mi vendosje të kjoska. Vendet e përstachme shkodra ka plët, por vendet e përstachme bashkia shkodrës nërtan kjoska dhe i shetë personave të tjerë dhe kur janë këto marrëveshje me kombet e bashkuame i vën midis pedonalit. Me shumic vota shkaluen pjesa tjetër e pikave të rendit të ditës, ndërsa du shtymë për munges të kuretare së bashkis, mes të cilave dhe ajo për vlasdin, ndërsa një tjetër u shtymë për shkak të mungesës së shumicës së cilësuar.